Mirë mbrëma, bashkëpunisi me misionin Porta, i cili vjen çdo të diele në ekranet e juaja. Sot është dita ndërkombëtare kundër dhunës dhe kjo do të jetë tema për cilën ne do të flasim sot në emisionin ton. Ditëve të fundit kemi dëgjuar e lexuar për raste të ndryshme të ushtrimit të dhunës në forma të ndryshme, si për shembull dhunë brenda familjes, dhunë në shoqëri, apo kemi dëgjuar edhe për dhunime dhe për ngacmime seksuale. Duke marrë shkas nga këto ngjarje të fundit, ne do ta shtrojmë një pyetje sot, rreth së cilës edhe do të shtrohet debati, do të diskutohet këtu në studio se a jemi shoqëri e dhunshme apo po e raportoj më shumë dhunën se sa në të kaluarën. Kjo pra do t'je tema për cilën do t'flasim sot me tëftuarit në studio dhe une kam në cinë t'i prezentoj me mua është Leutrim Sahiti, sociolog. Mi se irde, Leutrim? Mi se gjitha. Dhe po ashtu kemi Kadri Gashin nga organizata jo qeveritare, Qandra për Këshillim Shërbime Sociale dhe Hulumtime, apo ndryshe shkurt SET. Mi se irde. Falendir profesor. Por para si t'nisim bisede, njëftoj që edhe juve, po edhe shikuesit, mi pa disa opinione të qytetarëve, të cilët të shprehen mendimet e tyre rreth temat cilës do ta diskutojmë sot. E shohim bashkë dhe rikthehemi për të filluar me diskutimin. Zotri, a jemi shoqëri e dhënshme? Jemi. Jemi shoqëri e dhënshme sepse arsyen pse jemi. Sepse ne shqiptarët kapëmi për fjalë goje, për një mosmarrveshje, për një parking mes veturave, po diçka që ndodh dhe atje kapëmi dhe bim të e probleme të e mos marveshtjet. Mirë po, një gjë e tilë është, nuk është kjo etik, asë kombit shqiptar, e asë dheut, e asë shqiptarve të Kosovës. Pra ndaj, do të gjëhet një gjuhë për bashkë dhe të miremi me fjalë të ambëla, të ullë tensioni dhe mos të ngritë tensioni, sepse me rritjen e tensioneve është vazhdimisht vjen dhejtë e në mos marveshtje. Gjendja socioekonomike është e rëndume të i masë, dhe vinë me probleme, nga shtëpia dalin me probleme, tallët, brengat, që s'mund t'ja dalin as javën, as muin, kërkojnë familjarët, kërkojnë fëmija, nuk mund t'i plësosh kushtet, dhe ajo është brengë shumë e madhe socioekonomike që ndikon sepse delë të shfrinët në rrugë, apo të marin me këto vendime. Dhuna është një përcjellës shekullor i këti popull. Dhunë, mrena, jo si shoqëri, po si pasoja asaj që ka kaluar traumat e mëdha të jetës që i ka kaluar populli. Që është dhunë i jashtëzakonshme, unë më vra për një parking, me shku një jetë njëri për një parking, po janë afektive, ato momente afektive, momente afektive për një fjalë goje të gjithë organit. Pra ndaj duhet logika ma tepër, me qenë për para emocionit. Jo, absolut. Varet prej kulturës, prej temperamentit njërit. Kosova ka përjetu situata trona, ka njerës që janë alame trauma, ka njerës që janë stresun, po gjendja rënd ekonomike që anë vend nuk është sa do të më bëllu në këtë vend. Ta një nervëz, e për kur gjësë anë kapër, pëse është nervëz? Derë për shpis nervëz, shkë në shpi nervëz, s'ka standart, s'ka rogë, s'ka ta, s'ka këta, edhe s'ka arsim. Kret i ka nërë ata njerëz janë nervoz se ku shkon në shpiti me du në gjepa ata lipin më hongë me pijo, komunalite, kret ato së një milion. Ja i jep 100-200 nërë pension, a i komunalit që ashtë përbojnë, shka më hongë, a i, e kumë, qëfar, ate me dhe shpetë me dikun në qafë dhe me bodhunë. Ka shumë, bilemi ta shkohën e fundit ti për është faqë, o mduket. Jemi shoqëri e dhunshme? Po, vërtet, është që në na kemi kalu në për shumë periudat vështira. Edhe çdo periudhë vështirë si popull, kemi dru disa robri, spare nga Roma, disa shekuj, mandej nga Turqia, disa shekuj, mandej nga Serbia, gati 2 shekuj ose 3 shekuj. Kështu që kjo shoqëni e jonë ka kalu në për shumë vështirësina deri sot. Natyrisht se cila kalon pasojë në vetë, se çdo dhunë lën pasojë. Duhet me kalu disa gjenerata ose disa si, për me u bosh shoqëni nërmonë. A jemi shoqëri e dhunshme na? Nuk jemi. Merë një si bazë për shama dhe për energjisë edhe kushtet tjera. Na durojme. Populli jo, duron për shama, nuk jemi na dhunë shumë ashtu që është mendojnë. Dhunë ka gjithë kundë në Amerikë, në Gjermani, Francë. Dhunë nuk është sot sefte.
dhuna ekziston gjithkund në botë. Kemi dhunë masive, shtetnore që ekzistojnë sot për shembull, ku seri desin me qindra njerëz që në Ukrainë çashtu, me mijëra njerëz po desin. S'kam koment, po çysh nuk jemi Allah i lën. Tolerancë, s'ka skena respekt për të tjerë as kur gjë. Por i themi në studio të ndruar shikues, kështu pas disa opinioneve të qytetarëve të cilët po ashtu dhanë mendimin e tyre rreth temës të cilën po e diskutojmë sot, për korreksi në debat ishte dëftuar edhe policia e Kosovës, por që në pamundësi për me qenë në studio, na kanë dërguar disa statistika, cilat sigurisht do t'i përmendim gjatë bisedës me dëftuarit në studio. Leutrem, nga opinionet e qytetarëve, më së shumti ndoshta ajo që u përmend ishte edhe e kaluara e popullit tonë për cilën do të thotë ka kaluar. A ka ndikuar kjo në formimin tonë si shoqëri? A jemi ne shoqëri e dhunshme apo jemi tolerant? Spore, faleminderit për mundësinë. Aja që ka do të them në fillim është që nuk mendoj që jemi shoqëri e dhunshme, sepse shoqëri e dhunshme është një term i përgjithshëm dhe ne nuk duhet që të generalizojmë sa përket këtij termi. Mirë, po aja që ka do të thejmë është që dhuna tek ne është si instrument për zgjidhjen e probleme, fatkeqësisht. Pra e përdorim dhunën si instrument për zgjidhjen e probleme që i kemi me individ caktuar apo brenda familjes. Po pse kjo, mos besimi ndaj hallkave institucionale dhe shumë herë marrin problemin për me zgjedh vet, apo për çfarë arsye ndodh që ne do të thotë ta zgjedhim dhunën si mjet për zgjidhjen e problemit? E ka shumë faktorë të cilët ndikojnë në shpërfaqjen e dhunës në shoqërinë tonë. Dhe sigurisht që një ndër faktorët është edhe kaluara jonë. Pra historikisht kemi qenë shoqëri e cila ka qenë në nësundimin e popujt tjerë dhe kemi balafaqu me masat e dhunshme dhe sigurisht që këtu kanë ndiku, mirë po ndikojnë edhe faktor tjerë, duke u nisur nga mentaliteti patriarkal, i cili ka arsytu dhunën në shumë forma, se dhe mos dhunën në familje. Pra, aspekti patriarkal, tradita tona e kanë arsytu dhirë në atë mos dhunën brenda familje, sa që ka qenë tabu dhe nuk është marrë askush me këtë problem. Pra, ka qenë një farë forme, burri ka pasur të drejtën apo pushtetin absolut mbi gruan. Me vendos brenda familjes. Me vendos, sigurisht, dhe shoqëria jone ka arsytu dhunën, ka qenë vlerë, ka qenë diçka normale që është shpërfaqur në mos të madhe në shoqërinë tonë. Sa i përket numrit të rasteve të dhunës, mendoj që nuk është që kemi reduktim apo rritje të numrit të rasteve siç tregojnë në statistikat. Po, për shembull, nëse jemi te statistikat që ka dërguar policia e Kosovës, nuk i ka dërguar në përgjithësi për dhunë, apo ka dërguar vetëm për dhunën familje sipas muajve. Për shembull, janar-gosht 2021 kanë qenë 1665 raste dhunë familje, ndërsa janar-gosht 2022 janë 1859. Domethënë një ngritje e rasteve të dhunës në familje. Sakt, kemi rritje të numrit të rasteve, sidomos pas periudhës pandemike realisht. Mirë po, arsyeja kryesore rritjes së numrit të dhunës ka të bëjë me vendimin e realisht e grave për të raportu këtë raste. Do të thotë raportimi, do të thotë vendimi jon për raportim është rritë dhe kjo ka ngritë do të thotë edhe numrin e. Edhe unë mendoj që do të rritet ende edhe më shumë, sepse me fuqizimin e institucioneve tona drejtësisë dhe me zgjidhjen e rasteve të shpejta të tilla, edhe me një rol më të madh të organeve të rendit, me një përkrahje më të madhe për gratë apo për viktimat e dhunës, mendoj që viktimat e dhunës do të binden dhe do të kenë një motiv më të madh që të raportojnë rastet të dhunës, sepse fatkeqësisht deri vonë, përpas që shoqëria ka arsytu dhunën, fatkeqësisht dhuna është arsytuar edhe nga institucionet tona. Duke u nisur nga zyrtar policor fatkeqësisht, po edhe nga hallka tjera të shoqërisë, qoftë nga qendrat për punë sociale apo edhe nga institucionet tjera drejtësisë. Fatkeqësisht kemi këtë situatë që janë duke ndikuar shumë faktorë, sepse më herët fillova ti përmendi,
dhe për pas faktorëve të cilat i potencuar ma heret vlenë të përmendëm edhe gjendje psikosociale e qytetarve, pasuja të luftës, u përmendën shumë mirë edhe nga qytetarët. Kur jemi rikthy Leotre, me mbaj mend që kemi qenë shumë dashur me njëri tjetrin. Nuk kemi dëgjuar shumë për dhunë, ndoshta pse ishim vetë okupuar ose e përjetuam dhunën në ato vitet e para, do thotë nuk është se kemi dëgjuar shumë për dhunën apo. Është leq që shoqëritë të cilat janë në sudimin e popujt të tjerë gjithmonë kohezioni social mes tyre është më i madh. Dhe në momentin që shoqëria lirohet nga shtypjet e tilla, të cilat ne kemi pas me shekuj, atëherë fillon të kalojmë nga solidariteti mekanik në atë artificial dhe sigurisht që shpërfaqen edhe sjelljet e tilla të cilat në vitet e fundit përshihet që kemi edhe rritje dhe krahas kësaj do të thotë janë duke është duke ndikuar edhe faktori ekonomik, kriza sociale mirë po jo çdo herë. Sepse ne po e shohim që viktimat të dhunës apo ata të cilët janë duke ushtruar dhunë tek të tjerët apo rastet e dhunës familje nuk janë çdo herë. Po, sepse familjet të cilat kanë një standard më të ulë. Po, po, njërë sakt. Njërë, po. Kështu që nuk lidhet çdo herë. Pra, atë arsye do të thotë kemi një numër të madh faktorëve të cilët shpërfaqen në raste ndryshme. Në disa raste mund të jetë aspekti ekonomik, krizat psikosociale, do të thotë problemet psikologjike të cilat vijnë se pasojë gjendjes ekonomike, po depresione, probleme tjera, po në raste tjera mund të ndikojë edhe gjendja psikologjike e personit, në rastet tjera mund të ndikojë do të thotë pabarazia brenda familjes, pra ose pasojat e luftës, të cilat në aspektin individual psikologjik nuk janë trajtuar sa duhet, pra edhe shfaqen sigurisht një periudhë më të sigurisht sepse dhuna trashëgohet. Fëmijët të cilët janë rritë në një ambient dhunës, gjasat janë shumë të vogla që ata të ushtrojnë dhunë tek gjeneratat e reja. Prandaj shteti duhet të bëjë shumë dhe fatkeqësisht nuk kemi pa seriozitet institucioneve tona për të marrë me këtë problematik apo më mirë thejme me shëndetin psikosocial të shoqërisë dhe 23 jetë mas lufte ende nuk kemi një programet specifike shtetërore përveç fërshisë civile cila është duke bënë një punë të mirë, mirë po kjo nuk mjaftën. Duhet institucionet me qenë ma konkrete me programe specifike dhe fatkeqësisht ne asë nuk kemi Ministri të Punës dhe Mishenës Sociale. Pjesa e Mishenës Sociale momentalisht është në Ministrinë e Financave. Këtë regën dhe të sa kemi primore në shëndetin e shëqërisë dhe fatkeqësisht më mendoj që të gjitha problemet e cilat sot shfaqen Kosovë. Rënjet apo bazën e kam pikërisht të problemet sociale. Kadre, a kemi ne si opcion dialogun për zgjedhjen e problemeve? A provoj një herë të zgjedhim problemet me fjalë para se të veprojmë dhunshëm? Jo, fatkeqësisht në shumicën e grup moshave që na me programet e ndryshme që punojmë, do të thonë dhuna është, si më thon, me prioritet, do të thonë e para, do të thonë çdo zgjidhje që do të mu në të mirë të individit apo të grupacioneve të ndryshme, do të thonë dhuna është i mjet, mos më quajt kështu, po është më shumë si mjet edukuese. Fatkeqësisht kjo një fshëshrisë kosovare, fatkeqësisht për na përcjell, sepse shumë gjenerata që tha dhe Leotrimi, dhe më thonë ideja është që shumica e familjeve fatkeqësisht në Kosovë rritën atë mënyrën që dhuna është një mjet që zgjidh shumë probleme. Si për shembull, fëmijët sot ose i edukojmë duke thënë hajë ushqimin se tani qeni, hajë ushqimin se vjen polici i tre, ose instrumente edukimi. Kjo është ndoshta edhe nga kesë më pasaj për psikologjike. Ato që po duam të ndalim me këto që tha dhe Leotrimi është që shumica e familjeve të na fatkeqësisht edhe kur buon vetë prend, do të thonë nuk i edukojnë fëmijët në mënyrën e duhur sa i përket kuptimit emocional. Na shpesh fëmijët i trajtojmë kuptimin që fëmijët duhet të jenë më agresiv, më temperament, do të thonë edhe nëse ndodh një përleshje më e vogël diçka, do të thonë ti duhesh me kthy ose në sen. Ajo që ka ne duhet të bëjmë urgjent është pjesa e edukimit apo këshillimit të hershëm me çiftet e reja apo edhe me gjeneratat e hershme. Edhe në parashkollor, po edhe në shkollat fillore, po edhe në shkollat e mesme të ulta, sepse ajo është edukata apo bazamenti fillestar i këtyneve ndryshimeve. Momentet që fillon kë mu rritë në grup moshat më të rritura, do më thonë problemet vazhdojnë. Edhe na fatkeqësisht, i përmenëm shumë edhe i laborum shumë tema këtë, na shumë shpesh kur folim për dhunën, nuk e mendojmë edhe cilat janë ato pasojat ato kryesore. Do të thonë, pasoja kryesore në shoqëni, pse është e dhënshme, është
mos me përmend ato që është shumë e rëndësishme, po është edukimi. Nëse na nuk kemi në edukim të mirëfillt, edhe cilësor, atëherë na prapë kemi në balla paqen me këto, se shumë shtete të ndryshme, edhe shtetet në zhvillim kanë probleme sociale, ekonomike, kanë probleme të ndryshme. Por në farë mënyre pjesa e edukimit që një ri dhe një re, momentin që planifikon me bashkëtu me dikon apo planifikon me kriju një familje, ai e ka me shumë transesh me atë çështjen që dhuna nuk është e tolerueshme, edhe nuk arsyetohet dhuna. Kështu që shumica e çifteve që ndodhin vende të ndryshme, sepse nëse marrim një krahasim me Kosovën, me një shtat tjetër që ka më mbi 20-30 milion banor, domethënë është një numër shumë i vogël i rasteve që raportohen këtu. Po na nuk do të më krahenu me këta që kaç pak raste po kë raportohen. Sepse ne jemi 1 milion e diçka, edhe kemi 2000 diçka raste që raportohen. Ajo çka është shumë e rëndësishme është që me punu me gjenerata të hershme me një program shtetënor i cili ndihmon përveç aftësive që një ri i merr prej mesimdhënësve apo mësuesve në institucione të ndryshme, me pas edhe këtë bazamentin e edukimit social ndër tri. Domethënë se kjo është ajo që neve shumë pak trive ju ndihmojmë këtu si më thonë ligjërata apo tema që shtjellohen, sidomos ka konceptet e barazisë gjinore, dhunës, pastaj aftësive jetësore, na shumë pak tri a din sa përket trupit të tij apo trupit soj. Kështu që këto janë ato disa shumë tema tepër domosdoshme, por fatkeqësisht nuk janë shumë duke u zbatuar. E që është fatkeqësisht edhe për një mungesë prej mësimdhënësve që hezitojnë shumë me fol për këto tema, pastaj edhe kur fëmijët kanë nevojë për këshilla të ndryshme hezitojnë prind me ndaj informata me ty, me fëmijët e tyre, fatkeqësisht një re apo i ri rritet në atë mënyrën që shumicën e informatave i merr prej rrjeteve sociale, fatkeqësisht që ato nuk janë burime të sakta, është shumicën e rasteve edhe fatkeqësisht shumica e trive të reja rrinden në atë mënyrë që këtë është normale me përdor ko pas ko dhunë. Edhe sepse po folmi për dhunën, por ajo që neve si shoqëri duhet urgjent me intervenu edhe me parandalu është programe edukative arsimore që të paktën 33 të morrit edhe gjenerata e ardhshme mos me arsitu çfarë do formë të dhunës, kush do që daj partnerët apo fëmijëve, sepse nuk ka zgjidhje. Dhuna nuk ka zgjidhje. Ajo vetëm për arsye të ndryshme mundet më përdor kështu me qujnë thojza kur jenë vend mbrojtje ose në ajsanë rrezik diçka që rrezikohet jeta, sepse përndryshe nëse mendon që dhuna është mjet edukues, edukimit, atëherë automatikisht kemi bërë vetëm dëm personat. Fatkeqësisht, nëse më lejohet, desha të ndërlidhem në këtë që... Jeni të lirë të ndërlidheni me njëri tjetrin. Fatkeqësisht, shoqërinë tonë në mungojnë instrumente edukuese. To nisë prej familjes, do të thotë familja tash është të kohër në familjen bazë, familjen bërthamë realisht. Dhe, familjen e ngushtë, si shpeqohet. Po, e përmendë edhe kadria që do të thotë mungesa edukimit së pari të prindërve dhe mungesa programeve të vetëdijesimit e ndërgjegjësimit bën që familja e ngushtë prindërit këtë rast, duke marrë parasysh edhe kohën e globalizimit edhe dinamikën e jetës, prindërit mendoj që kanë një rol shumë të vogël në edukimin e fëmijëve. Dhe në këtë rast është dashur që shkolla ka jetës dinamike të tyre, që faktore, janë faktorë ndryshëm, po kanë probleme po, për shkak të viteve më hershme. Rolin e edukimit e kanë luajt antarë të tjerë të familjes, mungesë të prindër apo mungesë të babait këtë rast. Gjyshrit apo gjalarët. Në këtë rast për shkak të dy prindrit, nëse në kohën kur të dy punojnë, atë fëmijët do të mbesen në mëshirën e shkollës. Çka ndodh sot? Në momentin që fëmijët realisht është fakt që kanë mbetë në mëshirën e shkollës. Shkolla nuk është duke kryer detyrën e vet. Po, përgjithsisht po flas, po do të thotë nuk janë duke luajtur rolin e edukues, janë vetëm këtë pjesën e arsimit, po jo dhe edukimit, që është një mungesë mjaftë e madhe e shoqërisë tonë. Dhe në momentin që edhe shkolla nuk është duke u bë punën si duhet, atëherë mbetet që institucionet tona me kriju programet veçanta të edukimit, mirë pas, këto nuk këtë bo shteti, do të thëtë fëmijet sot kanë mejtë në mëshirën e internetit. Fëmijet tonë edukimin e bojnë bost të asaj se qka ju servuet në internet, në rritët sociale, fatke si rritët sociale është duke ju servu antivlera.
Dhe ne nuk do të presim që të kemi fëmijët më të edukuar. Nuk do të presim që të kemi. Jemi si shqiptarë dhe me gjak nxehtë, ndoshta edhe popujt e Ballkanit mediteran, shquhemi që jemi me gjak nxehtë. Temperament. Me temperament. Përgjithsisht nuk vetëm pjesa e shqiptarëve ose kosovarëve në Kosovë, por përgjithsisht mentalitetet e Ballkanit është temperamenti është pak më po mund të ketë mekanizma të cilat e kontrollojnë. Po vërtet, po gjithmonë është ajo ajo që na mundohem me punu edhe vazhdimisht me përmend edhe gjithmonë në konferencat të ndryshme është që për me shquhet Ballkani për shkak krizave, luftrave të ndryshme, ndërmjet popujve të ndryshme, edhe kjo është njëri prej faktorëve shumë që lun rancit kjo pjesa e dhunës. Ajo që na duhet me punu është me përmisu, sepse na nuk kemi mjetë, si me thonë, parandalimit edhe të zgjidhës problemet për një periudhë të caktuar. Neve na duhet gjenerata dhe gjenerata për me ardhen në një fazë kur kemi sa më pak raste, sepse jemi shoqërinë tranzicionale. Ajo pjesa e traumave, sidomos pjesa kur folim për pjesën e traumave, domethënë momentin që një shtet ka lënë në një periudhë tranzicione, automatikisht efektet vrejnë pas disa viteve, dhe tash janë të vërtetë. Domethënë pas 20 viteve pasojat vrejnë, sepse i kërkohet, edhe nëse marrim edhe kështu nga historia, kthehemi pak, domethënë mbi një herë pas luftës ka qenë një fazë kur gjithmonë jemi mundu Me mbështetje një tjetër. Me mbështetje një tjetër. Me qenë sa ma lëdhë të ofër një tjetër. Masa ne fillojnë disa kriza tjera më na përfshi të gjithë neve. Aspekte ekonomik, aspekte edukime, aspekte social, qëndrime. Do më thonë shumë gjona tjera. Momentin që ti fillon shoshnia më normalizu si shoshni, ato fillon ato shfaqën duke dhe fatkecësh këto veç po japë një efekt negativ. Sepse çiftet e reja, sidomos to çiftet e reja, kur mendojnë me kriju familje, nëse ju rrit në atë familjen që ka kaluar një periudhë normal, në situatë normal në familje, e kanë shumë lehtë me punu, me të kalu këto kriza. Në një familje që ka pas kriza të vazhdueshme, është edhe shumë vështirë me kalu, sepse domthon traumat e përcjellin jetën e tij edhe sa edhe në një moment të caktuar shpërthejnë njëri dhe pastaj kjo pjesa emocionale është mekanizmi më i mirë për me menaxhu situata të ndryshme kur ki ndonjë mosmarrveshje apo ose ne përmendim tash edhe këto gjendje, domethënë krizat, gjendjen ekonomike në përcjellën gjithë ne si popull po kalojmë, domethënë është ajo, po flasim vetëm për dhunën fizike, është edhe dhuna psikologjike që ndoshta ndër vite ngarkohet tek ne dhe ka njerëz cilët nuk dinë menaxhu edhe e shfaqin atë dhunë edhe në mënyrë fizike. Po kjo ndodh për shkak se mendajon për shkak edhe të mos aftësisë edhe mos seriozitetit të institucioneve tona. Sepse në momentin që kemi dhunë psikologjike dhe nëse kemi institucione efikase, atëherë viktimat të dhunës psikologjike do të raportojnë rastet në organet kompetente. Dhe nëse shteti intervenon, atëherë sigurisht nuk do të arrim deri te të shpërfaqja dhunës fizike. Kur kemi edhe dhunë psikologjike, ne si popull edhe shumë pak konsultohemi me njerëz kompetent, me psikolog, apo edhe familja nuk është ndoshta që e shtyn që ti ke nevojë për një trajtim psikologjik, duke pas parasysh që mund të vi në një stad tjetër ku mund të ushtroj dhunë fizike ndaj familjarëve apo shoqërisë. Mos harrojmë së fal se kjo pjesë e shërbimeve sociale te psikolog, psikologe, sociolog, pedagog, është ende tabu, do të thonë është nëse referon një person që ka nevojë për seancat e tilla, se se cili prej neve kemi nevojë, edhe pse jemi prej fushave sociale, domethënë kemi nevojë se shkon tek psikologu, se ndihmon në atë aspektin emocional shumë, pjesa e menaxhimit, kontrollimit të emocioneve, sanave ndihmon shumë një profesionist sepse sa do pak një këshill e vogël me qenë, që mendoj që nuk duhet me qenë me një ose 2-3 seanca, po një program i cili ndihmon në një periudhë të gjatë një personet për me qenë më kujdes në mënyrën e komunikimit, mënyrën e veprimeve, sepse shpesh edhe mua personalisht kur më drejtohen këto oni shumica ne çoj klient e mi në momentin kur më drejtohen a ki probleme ka drejt po na secili na jemi njerëz, po fundi është shumë e mirë me tregu që çysh me ditë me menaxhu stata të ndryshme me dal nga probleme, kështu që kjo është e rëndësishme. Ajo çka na duhet me punu edhe me ndërgjësu përgjithsisht është një Kosovë është mi tregu që nuk është keq më konsultu edhe me një psikologa apo punëtor social, pedagog, që ka do që vjen, sepse kjo indimon i personet mi indimu në shumë në atë aspektin nësë s'ka arrit më harat mi postu informata. Është element rëndësishëm kjo që u potencu tash, sepse mungën të këne
nga dëshmëria për me raportu rastet. Dhe deri tash do të thotë problemet e brendshme familjes janë trajtuar në atë formë që duhet mbesin familje. Po mendojon që në aspekt tjetër rëndësishëm në këtë temë është edhe mos ruajtja e konfidencialitetit. Sepse kemi shumë raste të cilat viktimat e dhunës vendosen që të raportojnë apo të konsultohen me institucionet që këto dhunë familje duhet ta ruajnë ndoshta pak më shumë për shkak edhe të fëmijëve që mund të priten nga Po, aja çka shohim na për shkakun sot është se sado që është ndoshta edhe dhunë psikologjike që është problem i vogël edhe i cili mundet më rikuperu, më një herë viktimat e dhunës apo ata të cilët ushtojnë dhunë më një herë shpërfaqen në internet, pra në media. Në këtë aspekt, po mendoj që duhet kemi kujdes, sepse na mungon kjo pjesa e ruajtjes e konfidencialitetit rasteve, qoftë nga psikologët, e sidomos nga institucionet tona, nga qendrat e punës sociale, apo edhe nga policia e Kosovës, e cila mendoj që, për shembull sot, lajmet kryesore, fatkeqësisht media tona janë lajmet e dhunës. Qoftë dhunë fizike, dhunë psikologjike, qoftë rastet e dhunës komunikacion, edhe çka është më interesante që lajmet e cila klikohen më së shumti janë këtu. Edhe për këtë arsye edhe portalet ndoshta janë duke i dhënë rëndësi shumë të madhe. Sepse policia e Kosovës tek fundit të ka për obligim me paraqit dhëna, statistika të për rastet e cila ndodhin. Mirë po, media dhe është që të ruajnë, të kenë një loj kujdesi, sa i preket raportimit, mirë po fatkeqësisht, edhe media mendoj që është duke mungu kja ana etikës profesionale, pra janë duke shpërfaqë te i mase raset e dhunës, dhe ketë po e bojnë për dijet për shkak të klikime, mirë po mendoj që edhe mediat duhet kenë kujdes, sepse duke raportuar dhunën, po e... Për shembull, ne kemi pas rastin e fundit dhunimit 11 vjeçares. Gjithë populli kemi kërkuar që të shohim fytyrat e dhunuesve. E kemi kërkuar vetë si popull që të dinë. Kemi kërkuar me zgjidhje një dhunë përmes dhunës. Përmes dhunës, po. Gjithmonë kjo flet shumë për nivelin. Gjithmonë është ajo në atë aspektin profesional që edhe kryesi dhunës, po edhe viktima momentin që të dal në sipërfaqe ai vetëm viktimizohet. Saktë. Kështu që puna e përgjithësisht është një histori edhe mediave, po edhe profesionistëve. Krejt zinxhirët që mirën me trajtimin e rasteve të dhunës familja apo formave të tjera të dhunës familja, duhet me mbrojt etikën profesionale. Kemi shumë raste të fundit, x personi ushtron dhunë, shkon një mosmarrveshje, do të thonë, shkon vëmendje komplet të një person, kur na kur mundet shumë lehtë në shtatë dhe mos zgjidhet. Opinionet e shtetarëve, ndonjëherë edhe për një fjalë goje, për një parkeng kemi dëgjuar raste kur ka ndodhur që janë rase, janë rase. Edhe tani bëhet çaj bëhet famshme një video e shkurtë apo një foto e shkurtë ose nëse edhe masanej klikimet ato, domethënë na fat ke se instrument për fitimin. Na nuk po ofrojmë shërbim, po ofrojmë shërbim mediatik. Domthon, krejt çka jena të buhone, të bum të qesëm dikon kes, të dëmtojmë institucionin, sepse mos harrojmë sepse për ne Kosova ka përjetuar faza të ndryshme. Na jemi ende shtandërtim. Secili institucion i vjen kohë shtandërtimi, por vjen në një kohë kur dikur edhe njerëzit lodhen edhe ngarkohen çaq shumë që dikur edhe në më nuk e shes shumë transesh me mënyrën e raportimit apo çfarë do raste tjetër që ndodhen probleme të ndryshme. Sepse na si shoqëni përgjithsisht do të më mësu që na duhet të punojmë për shtetin, po dhe shteti më punon për neve. Kështu që nëse bëhet kjo koordinim, atëherë problemet janë shumë atë cilësi, edhe shërbimi nuk do të mungojë. Sepse na kemi nevojë vazhdimisht për shërbim, por shërbimi do të jetë në atë kohën kur ka nevojë personi, kushdo që është, ose nëse është viktimë apo nëse është kryesi i dhunës, vetëm që shërbimet më të mirë po do të jepet për persona kompetente që profesionalizojnë këtë fushë. Po, çësia e institucioneve tona në shumë raste është e gabuar. Do të thotë ne i raportojmë rastet e dhunës, x raste, mirë po asnjëherë nuk i raportojmë për shembull zgjidhjen e tyre. Asnjëherë nuk raportojmë për shkakun që ekspersoni është dënuar kaq për një vepër që ka bërë. Me lotre mungon programet e tilla. Çosja është e kapur. Edhe nëse bën këtë raportim, domethënë prej përvojës për shoqërisë civile që vijnë, bëjmë monitorimin e pjesës mbrojtjes nga ligjet nga mbrojtja në dhunën e familjes, domethënë ka edhe ligjet aktual, nuk ka programe adekuate cilësore sa i përket trajtimit të rasteve në reintegrim. Neve na mungon ky shërbim i reintegrimit.
fatkeqësisht edhe nëse vendoset një person në paraburgim apo vujtë dënimi për vepra të ndryshme, do të thoni vetmi mundësi që ja ofron fatkeqësisht është pjesa e sigurimit. Edhe të kryesë dhunës, po edhe viktimës. Edhe që fatkeqësisht kjo nuk është durt, është duhet dhe kundërta që personi kushdo që shtron dhunën, edhe viktima me marë rehabilitim, se na si persona kemë nevoj në kuptimin e intervenimit ma shumë të pjesa rehabilitimit që reintegrimi me qenë sa ma lehtë dhe ma... Vërtet, institucionet për shumë dhe qendrat e punë sociale, fatkeqësisht shumica për tyre shumë pjesën ndërmuese të stafit e kanë jashtë profesioneve adekuate. Për shembull kanë ekonomist, jurist, kurse mungojnë kadrat, kështu thalla kadria, kadrat profesionale të cilat do ta japin sigurisht do ta japin kontributin tyre qoftë në parandalim apo edhe në pjesën e trajtimit pas shkaktimit dhunës ose rastit. Nëse kthehemi gjenerata vite më parë, që edhe sot për shembull i dëgjojmë, kush të re, për shambull, dënë, dajo ku ka dalë prej gjenetit, i du gjojnë du në nërmasire thanje të tila, qufë me smeq, ose në për familje, ose generatave më të vjetra. Realisht, pse i kemi një, pse duhet më rrit me këto fjallë, kush dënë të re, dajo ku ka dalë prej gjenetit? Kjo nuk është vetëm në atë aspektin e dhunës. Na dhe qysh... Grusre, jam pasaj ulsen. Jënë këto, jënë disa fjallë, si me thonë, kanë betë si tradita, si zakone, kështu mi qujtë, që më përdor në atë kuptimin që me qenë si një instrument ku e edukon personin, apo e ndërgjëson personin fjallë. Po me gjitha, në gjithë të bajtëm që dhuna nuk është instrument e dhunës. Ajo që është shumë shqetësuese, fatkeqësisht një shoqëri kosovare, na hala nuk punoj me fëmijë, do të thonë si ka ardhur jeta e fëmijë. Do të thonë shumica e fëmijëve nuk e din procesin e ardhjes në jetë në këtë botë. Do të thonë e mësoj me fjalë shumë që nuk janë adekuate, ka sjell një lelek ose të kemi gjetë këto ose ato ose të ka prur dikush ose nëse. Do të thonë kjo tregon çfarë niveli tolt në aspektet e edukimit jemi na që na do të me punu me fëmijë. Ajo që ka është ma shqetësus është kjo që pëthu përmenet e pjesa edukimit me metoda ndryshme që personin që ka do të që bënë, qëfar do veprime që bënë, do të me, kësi me thonë, një loj kërsnime, që ajnë e kryqë ato, për ndryshme nuk e bënë. Na kemi raste, kur one personalisht edhe kombo monitorimin e sistemet edukimit, ku edhe vetë mësusja, edhe mësusja bënë një farë, përdo një farë metode, mos bëzhurëm se vjen të redrejtore, ose për shkakun prind, mos bëzhurëm se të re babi kur vjen prej shpëtit. Edhe momentin që domethënë këto i bujmë në kuptimin pa vedije e që kanë dëmtim vazhdimisht të fëmijët në atë kuptimin se si çka. Edhe më shumë është një ngarkesë psikologjike. Kështu që kur unë mendoj që pjesa e prindërimit pozitiv mungon në Kosovë. Na shumë pak tri treja i ndërgjësojmë sa i përket koncepteve gjinore, sa i përket dhunës, sa i përket shëndetit, sa i përket parandalimit dukurive negative. Do të thonë këto tema fatkeqësisht në Kosovë nuk janë shumë tema që janë prekshme. Edhe neve na mungon aspekti përveç pjesës shkollës fillore të mesme edhe fakultetit, na mungon edhe profesionist apo kadra adekuat që mirën edhe trajtojnë këto tema. Që mendoj që momentin kur mendojnë dy çifte me dy partnerë me planifiku një familje, automatikisht shteti me një ligj që mendoj po kthejnë ato që ato dhe lotrimi, që une jam kategorikisht me qenë një ministri e financave, punës e bla bla bla, që logikis ko lidhe hish kjo farë pune. Ministria e familjes, për mendimin tem, do të me qenë ministri e familjes, ku i prej këto tema, edhe masandaj se cili person, që dëshëron me planifiku një familje, me pas një trajnim shtesë. Ska lidhe a je doktora, a je inxhiniera, apo je ekonomista, a jurista, shfarë do profesioni tjetër, a kjo që a ndihmon i qifti do ndihmon, sepse këto informata nuk mund më mësun në shkollë, edhe shkolla nuk e ka mundësimin e zhvillimit kurrikulave për të gjitha këto temat. Kemi vetëm edhe 5 minuta ako, po du me prek edhe një tem tjetër. Për shkak në rast, kur të lexojmë rastet e dhunës, me hi me i lexu komentet, do më dhanë gjykimin që e bojmë ne si njerës, ndaj aty në dhunuzve që realisht ajo se ajo duhet merë dënim institucional, me gjithat ne gjykojmë duke, prap duke tregu dhunë. Për shembull, e kësha varë në mes sheshit, e kësha varë në mes sheshit, e kësha bu kështo, ja kësha bu ashtu, apo kuptojnë, janë fjallë ndryshme që ne gjykojmë prap duke tregu dhunë, komente duke tregu dhunë.
Edhe komentet, nëse i lexojmë, realisht, dhe pse ne po e gjykojmë ato pse ka kriju dhun, po realisht komentet janë dhunshme. Sakt. E thash edhe ma herët që dhe tëtë e përdurim dhunën si instrument për zgjidhjen e dhunës. Dhe kjo është si pasuje e mentalitetit patriarkal, dhe mendoj që në këtë drejtim duhet kemi shumë programe specifike, sepse komentet e tila realisht e tregojnë gjendjen realin cilën jemi si shoqëri. Pra, tashë 23 vjetë mas lufte, nuk është që kemi hapa pozitiv në vedisim, dhe duhet kemi ma shumë angazhim maksimal në programe specifike. E thashe dhe ma herët që shoqëria civile është duke implementu projekte, mirë po duhet ketë një mbështetje më të madhe për familjen, sepse mendoj që pikë referencë e së cilit program qeveritar duhet jetë familja. Sepse sa do që edhe nëse veç e rregullojmë sistemin arsimor në vend, prapse prap do të thotë familja është agjenci kryesor i socializimit, është agjenci primar i socializimit dhe prindrit janë ata të cilët edukojnë ose i dhajnë, japin hapat e partë fëmijëve të tyre. Dhe aspekti tjetër i cili mendoj që duhet kemi shumë kujdes është edhe kontrolli i fëmijëve në raport me rritet sociale. Pra duhet kemi kujdes. Duhet kemi kujdes më shumë. Sepse mendoj që degenerimi i kësaj shoqërie është duke ardhur pikërisht nga rritet sociale, fatkeqësisht edhe ne si shoqëri po ashtu edhe mediat janë duke promovu realisht dhunën, kemi shumë raste të cilat shpërfaqen dhe të të apo përkrohen individ caktun të cilat në thojza e kanë epitetin edhe VIP, e të cilat e kanë një apsir mjaftë madhe mediale, e realisht ata janë duke promovuar dhunë. Kështu që me një seriozitet më të madh të institucioneve tona, me disa instrumente më të mëdha të kontrollit të fëmijëve, për shembull është mirë që të kemi sa më shumë aktivitete sportive rekreative, në mënyrë që fëmijët të largojmë nga rrjetet sociale dhe më shumë të orientojmë në aktivitetet të cilat në farë formë janë i largojmë prej dukurive negative. Ndihmojnë zhvillimin e tyre pozitiv. Kadri, për fond, ju si zgjidhni problemet? Përmes këshillave të ndryshme, dialogut, domethënë ndërgjegjësimit çifteve të reja, trive, sa i përket temave të ndryshme, kryesisht që prekin dhunën familje, dhunën me baza gjinore, shëndetin e mirë, ato që tha dhe lotrimi, është shumë rëndësishme me tri e treja me folsa e përket karakteristikat një femre nga ona biologjike, nga ona shoqënore, mas edhe ka aspekti i gjemve tri, shumë pak flitet me gjemve dhe me burra, sepse edhe nga bazë statistikave, shumicën e problemeve që vinë kryesisht për gjemve dhe burrave. Dhe më tonë, fokusi fatkeqësisht ka njëherë nuk drejtohet ato orientohet ku është ndritimin e duhet, po drejtohet në drejtimet të tjera. E mendoj që nëse problemet kryesisht vinë për gjemve dhe burrave, atë do të më jap më shumë rëndësi kësaj çështje dhe me punu me gjemve burra. Jo mi rrit në mënyrën siç rrin rrit fatkeqësisht, s'po tham gjithë, por shumë duke jap autoritet brenda familjes më shumë sa që duhet. Se sipas shumë analizave dhe ulëmtimeve që kemi bërë si organizat, kemi vërtetuar se çdo i pesti djalë apo vajzë ka përjetuar forma të ndryshme të dhunës, domethënë qysh prej këto 3-4 vite të fundit të pandemi, e që mendoj që është një statistikë shumë shqetësuese që na duhet të punojmë edhe me dhënat si kësaj na çështje. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit Porta. Shpresoj që herave të tjera të flasim vetëm për gjërat mira dhe mos ta kemi dhunën në fokus të temës. Shëndet dhe gjithatë mirat suksese në projektet e juaja. Faleminderit dhe juaj. Të nderuar shikues, sot në ditën ndërkombëtare kundër dhunës, me të ftuarit në studio biseduam pikërisht për këtë temë dhe morën shkas realisht flasin për dhunën, sepse është edhe dita ndërkombëtare kundër dhunës. Andaj ne të bëhemi më tolerant, i zgjedhim problemet tona në mënyrë më gjakftot, flasim me njëri tjetrin, mos të përdorim dhunë, dhe ndoshta atë jemi pak më dialogues, po e them kështu, me njëri tjetrin. Faleminderit shumë që gjatë të kohë me na shikuni, do të shihemi sigurisht edhe javës tjetër, të dielën tjetër në të njëjtën orë me tema të tjera, sigurisht gjithmonë në interes për publikun. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim, paqet një javë të mbarë.